Albania Radio. Zonë dhe zotrinj, shqiptare, kudo që ndodheni, të dashur gjerman, arvanitas, të dashur spanjoll, italian, amerikan, kinez, cari afrikani, benvenuti a Haçu në Top Albania Radio, në radion më të mirë shqiptare, unike dhe jo vetëm. Në gjithë trojet shqipfolse kudo që ndodhet, nuk ka si ajo, si Top Radio. Më fal, po në Kin kishte kështu shqipfolsa? Duhet të ketë edhe atje, patjetër që ka dhe në Kin. Përshëndesim gjithë Bangladeshasit. Po. Bangladeshasit kudo që ndodhen. Një shokun tim në Zimbabwe, i cili ka marrë për pushime familje. Zimbabwiste. Përshëndes vllai. Përshëndes gjithashtu miq tanë që jetojnë përtej kontinentit në Amerikë, në Australi. Shqiptarët që jetojnë në Australi kemi shumë. Në Angli po. Përshëndesim Vispupën. Përshëndesim kolegun ton, mikun ton. Kolegun ton Visin. E gjithashtu përshëndesim gjithë shqiptarët që jetojnë këtu. Në këtë vend, plot me trafik. Në Shqipërinë tonë të bekuar. Në këtë vend i cili her pas here bën ta urresh, por pastaj kujton që e do. E dashuron. Pastaj kujton që e do. Her pas here urrem politikën e tij, por kupton që fajin se ka politika, por politikanët. Por kupton që kështu funksionon. Her pas here urren komshiun, por ndonjëherë ke fajin dhe vet. Ndonjëherë ke fajin dhe vet. Her pas here urren gruan. Dhe ke të drejtë. Sa pa faqi je. Dhe ke të drejtë. Po kohën e urren? Motin. Kohën. Të urresh kohën dhe motin mendoj është gabim. Sepse koha dhe moti është ajo që e bën jetën të bukur. Po ka njerëz. Më pëlqeve Kloi. Ej, po ka njerëz. Përshëndesim mbi të gjitha DJ Kloin. Sepse ajo sot është ajo e cila sot ka ardhur vetëm për ne. Sot ajo ka ardhur dhe do na shoqëroj deri në orën 20:00 DJ Kloi do jetë me neve. Edhe filloi direkt me efektet veta. Patjetër dhe Kloi ju e mbani mend, është ajo me të cilën e nisëm këtë emision. Ajo e cila në fakt Jo, është vërtet. Ajo që i binte çdo betoni me makinë, nëse ju kujtohet. Ajo e cila ishte pa patent kur ne nisëm dhe u bë me patent. Ne apçu ndryshoi statusi i saj. Po sa mori patentën pastaj kaloi në mjeshtre makine. Mjeshtre madhe. Ja pra, e cila do gjithashtu me DJ Kloin tashmë pavarësisht se nuk bashkëpunojmë në Top Radio më, me DJ Kloin bashkëpunojmë në She's on Top, sepse DJ Kloin është DJ zyrtar i emisionit She's on Top, Cupi. Shishi Kloi, sa që ke rritur me Kloi, sa punë të bëri ajo patenta. Patjetër, edhe çik Kloi të duhet ta mposhtësh të Beniton se na lodhi. Ku do Benito? Atë qëllim kam duket. Ja bëri me shenjë dikuj atje, se s'ka një bif me njëri tjetrin, se kuptoj. Ej, ti përshëndesim pak edhe ata që janë nëpër plazhëra. Në plazhëra, përshëndesim të gjithë plazhistat që bëjnë Top Albania Radio. Ej, të dash miq, ngrej dolli për neve që po ju përshëndesim juve. Jo, një dolli hidhuni me kokë. Po, një tek xhytme vetëm për ju. Gjithashtu dilni prapë? Do e qirasim dhe me i kong. Vetëm për kasinë gjithë dëgjuesve tanë. Tjetër, pavarësisht se Visiani thotë, jo po, se She's on Top. Është tjetër gjë. Sepse Kloi është on top. Mirë që vjen, po as na thotë që erdha. Ajo gjithmonë thotë Visiani. Po kujt ja tha? E tha, unë e dëgjova, po ti? Ti e mbajte sekret. Unë sigurisht që e mbajta sekret. Di pse e mbajta sekret? Pse çfarë ka ndodhur sot e dashur? Se sot është data 19 qershor. What? What? Kur u zgjova në mëngjes për shembull, e dije që ishte data 19 sot? Jo. Fare, Unë e kisha lënë 18 një natë para. Pse vajti, Shkoi Vision 19. Moj xhane. Dhe sot mor xhani vogël shpirti. Po xhane moj. Pas halla. Sot 19 qershori, sot në mbrëmje, në fakt është një sot në mbrëmje është sot në mbrëmje, jo pa gjatë ditës. Jo, pa perënduar dielli për edhe 1-2 orë, pra kemi dhe pak kohë që të përgatitemi. Sot është dita e qirit. E kujt moj? E kujt? E qiriu, si thuhet? Qirit? E qiririt? Qiririt. Thash se the e qirit në sensin të që me mbrojtja pa mbrojtja. Po ti s'besoj se ke nevojë për një ditë të caktuar për atë punë.
Qiri, Po qiri. Sot është dita e qirit, qiriut, qiririt, nuk e di domethënë se si mund të shqipërohet, ka forma nga më të ndryshme që mund të shqipërohet. Patjetër. E qiriut, e qiririt, nuk e di se si mund të quhet, po. Sot për shembull, sot në mbrëmje Visianti duhet të bësh një gjë shumë të veçantë. Çfarë duhet bëj dashur sot që është dita e qirit? Sot në ditën e qirit edhe hëna merr një formë qiri. Edhe hëna bëhet si qiri? Charm. Po më fal, po një pyetje shumë e drejtë që na vjen nga salla. Nga salla, po këta që i thon kandil. Këta që nga shumë të lashtë, lere fare këta, s'pas kanë qenë Terezi, po s'është më kjo kandil tani. Jo, e festoj njerëzit e kandilit ditën e qirit. Jo, të kandilit e kanë me vaj, e kanë një ditë tjetër këta. E kanë me vaj. Po këta të vaj gurit e festojnë ditën e qirit. Këta e festojnë me ata të gazit. Këta të gazit. Po Cubi, si ka mundësi që është dita e qiririt? Është dita e qiririt, sot edhe hëna merr një formë të çuditshme dhe sot e merr hëna formën. Po, sot. Vërtet. Sot, po, dhe duhet të dalësh në balkon, për shembull ti që je çift, ke shumë fat, me thënë drejtën se unë jam vetëm barilesh. Po duhet vëm fëmijë në gjumë. Po juve do ta vendosni fëmijën në gjumë. Po. Pastaj më vonë do dilni të dy oçe dorë për dorë me njëri tjetrin. Mirë është që të jeni do ta ngjizim fëmin sot në dritën. Mirë është që të jeni vetëm me të mbathura. Vetëm me brek. Pra për ne popullin e thjeshtë le të themi. Po, për ju të thjeshtë po ashtu quhet, ndërsa për ne intelektualët quhet të mbathura. Po. Me të mbathura të ndizni qiririn, domethënë partnerja jote për shembull mund të mbaj qiririn, ti mund ta ndezësh pastaj ti vësh zjarrin. Ku ti mbaj syt shof nga qielli, nga hëna. Nga hëna. Po ajo, të shofi nga hëna. Jo, ajo shikon poshtë. Ajo të shofi poshtë. Pra unë të pozicionoj. Shikimet. Mirë është që mos t'i përplasni shikimet me njëri tjetrin. Po normal se ajo do jetë e kthyer dhe nuk është do e bëj. Po një po ka ku. Po pyetja është ta finalizojmë si veprim apo? Po patjetër do ta shuani qiririn, pastaj do ti bësh gishtat kështu ti me pështym, ke parasysh si bëhet ajo? Forma me gjumë. Edhe çik shuhet qiri. Shuhet qiri. Edhe pastaj hajde ju shkoftë mbar. Një pyetje nga një të rëndomtët. Çfarë thuhet që lind nga ngjisja e ditës së qirit? Thuhet që lind djalë. Lind djalë dhe ka nga ata që janë super të bekuar dhe me fat që bëjnë binjak. Ne duhet ta shtym për një ditë më vonë, se ne kemi djalë. Ne do donim gocën. Kjo ndoshta do i shkonte për shtat mikës tonë Elionës që t'ia themi si sekret. Po, bravo, sa ju ngeli duke bërë goca. Ajo se ka problem, është gati për të katërtin mendoj Eliona. Po. Dhe i themi Elionës ta lej ditën vitin tjetër kur të jetë dita e qirit. Po, që të bëj çunin. Ajo ka mall se s'pret dot edhe i vit. Ajo është pa durueshme fare. Eliona është e pa durueshme dhe e papërtuar ama. Se tash edhe kjo është papërtuar. Po ajo dhe i shoqi. Të dy. Janë çift të papërtuarish. Tani unë them këtë momenti t'ia çojmë Elionës kur dali transmetimi Top Albania, t'ia çojmë që ta kem parasysh Eliona dhe Desi. Në ditën e qiririt që është sot, por ju varet kur do e dëgjoni, thuhet që po e ngjizët sot del djalë. Po. Kështu që juve bëni gati për vitin tjetër. Që ta shënoni datën 19 qershor. Është datë shumë e rëndësishme, shumë në kalendar. Jo vetëm ata, po edhe ju të dashur miq që doni të bëni një djalë, fiksojini këtë datë. Dhe sidomos ata plazhistat që përmendëm fillim, ata e kanë të gjithë ju që e keni gati gruan që sot. Që po na dëgjoni live. Qirin e keni gati, gjithashtu dhe qirin e shtëpisë, qirin tuaj po, bëni gati që sonte ta ngjizni sepse Zoti do i bekoj me ideal. Sepse është ditë magjike. Kan faca e camë, ëh? O Cubi, po nëse ty të vjen një ofertë tani, një mashkull. Për sot, ëh? Charmant që thot, "Ej, vajzë e bukur. Si kalove?" Ej. A keni dëshirë që sot në dy të me njëri tjetër? Të ndezim diçka me njëri tjetër. Një qiri, po patjetër, i dashur. Dhe doni që unë t'ju alë. Çfarë të më lë? Brenda jush, flakën e qiriut. Aman mo leta lë ku të doj, aman mo Kristian tani. Do jeni dakord. Le të pim një gotë verë. Jo, mos ka nevojë fare, dalim direkt te qirit, ti vendosim flakën. Lere tash të dorim me këto verat, ne me këto gjërat, ama. Ja, pra, Cubi më bëhet qefi për juve, për Zotin. Faleminderit. Do Zoti ndodh sot darkë. Isha oz. Tani kam dhe një 2 orë kohë të mira. Bëj gati një muzikë shpërthyese me përmbajtje qiriu dhe flake të dyve, sidomos Dafine, sepse Dafina ka dalë totalisht nga ajo Dafi që ne kemi parë më përpara. Si Dafina klasike që ne njohim. Është totalisht different, edhe ndonjëherë different është nice.
Është bukur. Është shumë bukur. Sepse ka raste Cubi ku different është dobët. Pra, ka njerëz duhet të të gjesh cilët different nga duhur. dalin nga naturaliteti i tyre në një different që nuk Që nuk i urri, po. që nuk urri. Po në fakt Dafit i ri perfect. Ne jemi shumë different në fakt vision e si hapqu. Sepse pikërisht rubrika për shembull që ne kemi zgjedhur tani është totalisht ndryshe nga gjithë emisionet e tjera. Nuk e ka asnjë këtë. Shiko, tani dhe ne na ri shumë bukur për shtat. Kjo rubrikë është një rubrikë e cila i përshtatet fiks me kohën dhe gjithashtu një ndër gjërat që ka të bukura rubrika që do të nis tani është sepse është krijuar nga një shqiptare. Nga Mira Murati, e cila ka qenë mastermindi që fshin prapa ChatGPT-s, edhe një ndër arsyet pse e themi dhe e reklamojmë me kaq pasion është dhe kjo. Kështu që tani erdhëm tek rubrika AI. Rubrika AI. Edhe Mira më duket se do martohej tani, ë? Vërtet? Po. Po e ka pyetur ChatGPT-n çfarë mendon që do martohet ajo. Po i ka dhënë okay ChatGPT-a dhe prandaj ajo tha po, se nuk thot ashtu. Zonja dhe zotri, mirë se erdhët në rubrikën klasike. Tashmë rubrika embleme këtij emisioni, rubrika AI, ku ne her pas here në këtë sezon kemi bërë poezi, por sezonin tjetër do bëjmë kërkime të tjera ose diçka tjetër për sa i përket bashkëpunimit me ChatGPT-n, sepse do bëjmë dialogje të krijuara nga ChatGPT, të cilat do t'i interpretojmë, do kemi shumë risi në sezonin tjetër. Por duke qenë se kjo është puntate parafundit, ne do vazhdojmë me klasikën tonë. Poezia që vjen tani është e krijuar totalisht nga AI, Subi s'ka futur asnjë dorë. Vjen interpretuar drejt për juve, live nga e madhja Subi Metka. Ç'më pan syt. Nga balkoni im pamje qesharake. Fqinja ime lakurish në banjo shijonte dushin e saj. Gjyshe im ngriu te dera, menduam se i rat infarkt. Spektakël falas tha, pa paguar asnjëshin dark. Çifti përballë, në vap të madhe, dashuri bënin në balkonin hapur. Babi im u ul të pinte kafe në verandë, por i ngeci në fyt, ku ka pjeshkën e saj. Plasi lufta në shtëpi. Mami me shapk në dorë nga mbrapa i gjëmonte. Moj po nuk dia gjë, i thoshte ai. Pastaj t'i afrou pak se ajo pjeshk diçka po më kujtonte. Wow. Pastaj një grua me bikutina në kokë vraponte pas autobusit me nxitim. Me bikutina? Po, ndërkohë fustanin kish haruar ta shtrëngonte dhe gjokset i tundeshin turfullim. Gjokse turfullim, wow. Ç'më pan syt në lagjen time. Spektakël i tërbuar nga burra dhe gra. Do ndryshoj lagje patjetër se dhe macja është tërbuar, këndon çdo natë një mjaullnaj dhe fërkohet në divan. Wow, mrafika qenë ka një lagje eksituar, le të themi. Ku jeton ti Cubi? Pyetja. Jo, ku jeton ChatGPT-ja në këtë rast, wow, se bëjmë super lagje, gjithë hornin atë, gjithë të eksituar. Lagja ka një pull të kuqe, sa hyn në lagje. Lagja 1 2 3 4. Channel X all days. Wow, Red Light District. Shikon, është fani her pas here kjo. Super fani, më pëlqeu shumë. Ndërkohë tani ne do dëgjojmë poezinë tënde Visian. Para se të kalojmë tek poezia, Cubi duhet bëj një parantezë. Kjo poezi është inspiruar pikërisht nga muaji qershor, që është muaji i ndërgjegjësimit të shëndetit mendor për meshkujt. Është diçka e cila meshkujt në përgjithësi ky ka qenë muaji ku para disa ditësh ka qenë dita ndërkombëtare e baballarëve, domethënë ka qenë edhe meshkujt janë gjinia e cila shpeshherë harrohet në kujtime, harrohet edhe nga vëmendja e njerëzve. Edhe për sa i përket statistikave që thuajnë botë ishte rritur në mënyrë të frikshme numri i meshkujve që janë vetvrarë në vitet e fundit për shkak të depresionit, sepse thuaj që meshkujt janë ajo qenie e cila ka mbi kurriz detyrën për të mbajtur familjen dhe s'ka një vend ku të shpreh hallet dhe problemet që ka. Ndryshe nga femra e cila e shpreh dhe meshkujt janë ato heronjtë e fshet, edhe titulli i kësaj poezie është Luftëtarët e heshtur. Wow. Edhe besoj dhe diçka interesante. Patjetër, në kontekstin e kësaj gjëje pa diskutim që po, atëherë le ta dëgjojmë poezinë nga AI. Në gjurmët e tua u rrita o atë, si pemë që ndjek dritën për te hijeve. Në sytë e tu hëna flinte e qetë çdo natë, nga jashtë ndërtoje mrekulli, e nga brenda gërryeje. Ti shtylle shtëpis, po pa zë e pa ankes, bëje stre për të tjerët kurse vet i pa shpres.
Mësove se burrat nuk qahen, nuk bien, por të kujdesesh për veten, së shulli as ankes. Në trupin tënd prej vitesh rëndojnë luftra që si shkruan kurr asnjë histori. Nga trupi yt që dikur lëvizte botën, sot kërkon ndihmë, por se dëgjon njeri. Ky muaj s'është thjesht një datë në kalendar, por thirrje për të gjithë ata që mbajnë pesh, të kujtojnë se burrëria nuk fshihet më dhimbje, por në guximin për t'i dhënë vetes jetë, ndaj baba, vlla, mik, edhe ti burri dashur. Kujdesu për veten si për një tempull të shenjtë. Shëndeti nuk është luks, por një amanet për burrat që botës i dhan jetë. Wow, më le pa fjalë. Ishte e bukur, e lezetshme, me simbolik. Edhe me një të vërtet shumë të madhe aty brenda edhe duke lidhur dhe me atë që ti the pak më parë në fakt. Sepse burrat vërtet rrinë të heshtur. Është shumë e vërtet. Është diçka që meshkujt e kanë ndoshta edhe natyrën e tyre që nuk shprehen kur diçka kanë. Edhe përgjithsisht depresioni dhe ankthi nuk është ekskluzivitet i femrave. Është diçka që i prek dhe meshkujt dhe i prek shumë rënd. Edhe statistikat tregojnë që në fakt meshkujt janë ata që janë vetvera më shumë në vitet e fundit, të cilët kanë si pasojë e depresionit të ankthit. Kështu që smundja më moderne e shekullit është depresioni cubi. Në fakt po, dhe mirë është që ta flasim edhe të konsultohemi me specialistët edhe me njerëzit më të afërt, pa diskutim. Po, dhe këto janë gjërat të cilat janë të rëndësishme për të thënë në një emision radiofonik, pavarësisht se është një emision argëtimi, kështu që tani do ndrojmë totalisht atmosferë sepse do flasim për pap teste. Jo, me vërtet, atëherë unë dhe Visiani sot kemi lënë një orar për një vizitë. Kemi lënë një orar tek ginekologja. Dhe così scherzando ragazzi, ka kaluar pothuajse një orë nga startimi i Apçusë sot me mua, Visianin, me Cubin dhe sot si na është rikthyer DJ Kloj sot pas kaq shumë kohësh, e cila vjen dhe ajo në Gjenez, në Top Albania Radio. Dhe kështu që ajo ka qenë Top Albania Radio, po vjen aty ku startoi Hapçuja. Aty ku mori patentën. Cubi, tani do t'rregoj një kuriozitet interesant. Okej. Ti e di që unë jam diçka, po kam respekt. Ti e di, respekt për gjinin tuaj. Ti e di, faleminderit se është muaji jon sot, muaji i ndërgjegjësimit. Wow, kemi falur, hecni. Ti e di dash Cubi që unë jam nga Puka. Po, bravo. Dhe në Pukë, rrugës së Pukës, është një fshat, një zonë që quhet, ka një emër shumë interesant. Ta njerë. Gomsiqe. Është, domethënë, kthesat e Gomsiqes janë kthesa shumë mbahen mend, gjithë njerëzit e zonës e njohin shumë mirë. Janë kthesa më skandaloze të zonës. Dhe ka shumë kthesa, është kthesa gati. Po nga ka marrë emrin kjo zona, kjo rruga, kjo? Tashi emri vjen, ti e di që unë vetëm për atë jam interesuar. Emri Gomsiqes vjen nga një lashtësi e lashtë. Opa, kthehemi mbrapsht pra. E cila daton në vitet 297. Jo, 297. Pas lindjes së Krishtit. Shiko, pra në erën tonë. Po, në erën tonë. Në atë zonë kanë mbetur, ishin mbetje të gomave të lashta, që gomat e lashta, gomat e gurit. Ishin para erës tonë. Po. Okej. Edhe atëherë çfarë bënin? Për të lëvizur gomat në rrugë me kthesa, njerëzit detyroheshin të ndërtonin kala në përkthesat e gurve, në përkthesat e rrugëve. Po, e kuptova, po. Që të përplasej guri andej dhe pastaj të shkonte nga drejtimi tjetër. Edhe nga që gurët ishin të fortë dhe gurët përplasnin guri përplasni gurin gur, edhe dëmtoi, edhe ishte gom, siqe goma, siqe, edhe kupton? Siqe goma, hiqe goma, domethënë. Po, si kështu e di unë, tani varet se mund të ketë siqe gom, siqe goma, siqe. Siqe dhe si është? Siqe. Siqe goma, sepse çante murin, thoshte siqe kjo goma. Të hëngsha gomën. E kupton se gomat atëherë ishin guri o Cubi, ishte goma si shkëm. Hajde të haje gomën. Po, siqe goma tha na e theu kështu. Na lëroi gomën. Edhe geli gom siqe. E kështu, ti kene kuriozitet nga flati jot? Unë
kam një kuriozitet nga fshati im, por në fakt, unë do të çoj në një vend shumë të largët, Visian. Të largët? Po. Po nuk do të kthej mbrapsh. As do më kthesh mbrapsh? Jo, ne do dalim fare nga kufijtë e Shqipërisë. Aha. Ma kanë nisur dikush këtë në Instagram. Po. Dhe ky vendi është në Tagjikistan. Tagjikistan. Tagji. Po, dhe në Tagjikistan është një qytet që quhet Hichmah. Hichmah. Pra Tagjikistan Hichmah tani vëlla. Dhe pikërisht në fakt kështu është edhe historia e lashtë, ishte një çift, domethënë hiqe vi. Po? Dhe i ngeli Hichmah, domethënë. Hichmah. Po. Më fal, nëse një çift është gjatë një raporti, Cubi, dhe ajo nuk do më. Edhe ajo i thot Hichmah. Ai i thot Hichmah me h në fund. Hichmah me h, pra me h, se asaj del si rënkim, Hichmah. Se janë gjëra të lidhura, nuk janë. Po, delet ai Hichmah. Edhe ky thot, po ç'keo që na përmend qytetin tani nemi mesi. Ai thot, jo, Hichmah. Ai do të do ikim në Hichmah tash të ti. E di që e nga Hichmah, po na, këtu. Ja, Hichmah thash po. Ç'na bëre më? Jemi rikthyer Visian dhe jemi në pjesën e dytë, iku ora fluturoi. Një orë fluturoi. Jo vetëm mos dërhym valla. Kush më jep po? Është bërë një soj valla si e lona dur më futet direkt pa prezantim. Më falni. Zonja dhe zotri, mirë se erdhët në Apçu sërish. Jemi tashmë në rubrikën Na plasi VIP-i. Edhe VIP-i. Jo, është ndryshe kjo nuk i plas për VIP-in. Nuk i plas për VIP-at në mbrëmjen e sotme është ai. Salsano Rapi. Sale, mirë se na erdhe në rubrikën Na plasi VIP-i pra. E keni me nivel shumë edhe DJ-ni, ka lënë vini të gjitha këto, ha? Sa i nuk i vë zakonisht, po ç'ne kloj me dorë dukitë ti, s'ke dorë dukitë. Vetëm vini. Jo, Kloj kishte që në fillim të këtij emisioni ka patur. Vini po del PC sërsi Kloj që ta hap mikrofonin ndërkohë që ti je të fol për ti je duke fshi qundët. Mirë se u gjeta, mirë se na erdhe. Shëndet të keni. Është nësi të kemi sonte në Hapçu, domethënë edhe gjithashtu unë do jem, ti do jesh, ne do i bëjmë to shkëmbime në emisionet e njëri tjetrit. Patjetër do bëjmë, po e di sa interesante është që kur je në pozicionin e të ftuarit, po, është shumë interesant. Nga ajo gjëja, nga përgjegjësia që ke, edhe je rehat kështu. Je rehat me thënë drejtën dhe s'ke atë idenë që ç'a do them tani, ç'a do bëj, do presësh nga tjerët. Do pres nga tjerët. Tani rri në pritje, rri në radhë tani. Gjëja e parë që pastaj unë kam uq, nuk rri radhë. Jo, ti je pamundur. Gjëja e parë që duam dim për ty Salsano, jo vetëm ne, unë dhe Cubi, po gjithë njerëzit, ndoshta do ishte një kuriozitet interesant, kur ka lindur Salsano Rapi? Kur? Jo, e kam shumë interesant. Nuk kam lindur nga 20 korrik të vitit. Qartë, po, viti vështirë. Të vitit 60 e ca vjeç. Wow. Po. Si pasave që thonë di moshën time. Tani por de facto mosha ime është në internet, mund ta gjej kushdo, kështu që s'ka si problem. Po kam lindur dhe në pasaportë kam 11 korrik në fakt. 11 korrik. Por historikisht mamaja ka thënë ti ke lind 20, nuk e di kush ta ka shnuar 11. Se përdesa kam lindur kur atëre. Po pse është bër ky gabim, le ta themi? Mamaja për shkak nuk e di çfarë ka ndodhur? Po nuk e ka regjistruar mami, siç duket, nuk e di pse. Mami thoshte gjithmonë nuk e di pse. Se unë mend ka qenë data 20, se e lidhte me një gjë andej nga çfarë ka ndodhur një gjë. Çfarë ka ndodhur kështu se 20 filani. Po tani ti kur e feston si përfundim? Unë e festoj 20. Atëherë kur de facto është fati i madh se janë ditë me pushime. Pas ke ftuar. Sepse ditëlindja është një event që përgjithësi njerëzit kanë qejf ta festojnë, unë jam nga ata që s'kam qejf ta festoj. Që ngezi puna ime. Po pse kështu e ke këtë lloj ndjesie? Po di thonë që dy do gëzohesh që kalove edhe një vit, unë trishtohem që miku dhe një vit. Por shiko, në fakt nuk duhet parë në këtë sens. Mendimi ideja ditëlindjes është që është një ditë feste për faktin që është dita kur ti ke ardhur në jetë. Nuk ka të bëjë me faktin që po kalon dhe i vit. S'pun ka 200 vetat. Jo, festuar erdha unë jetë. Jam dakord. Festimi është shumë individual. Ti mund ta festosh dhe vetëm me familjen, me kalamajt. Edhe është një festim shumë më i bukur se sa kur jam në shtëpi në 12 natës, ku kalora 12, i tek raki me Erionën. Super fare. Gëzuar. Ajo mendoj është më. Shkojmë ca puthje kështu gjëra, sa këto lloje. I shkëmbeni, ha? Edhe pastaj po vazhdoi. Me qerallafi Salsano, do të themi kuriozitet, sot është dita ndërkombëtare e qirit, pra e qiririt.
E qiririt. Dhe thuhet që sot Ati që digjet. Ati po që i vjet flaka. Nëse sot Ju i thoni qiri, ju të veriut. po kështu shkruaj qiri, po ne Po ju thashë të Pelenës? Qiri themi dhe ne. Qiri thonë I dhe këta. bashkohemi Ne këtu. kemi theksin ke ia dytë, qiri. Po, Okay. ne kemi dhe qiri dhe qiririt. Që ta kuptojnë Për ta domethënë kuptuar gjithë kushdo, zonat, po. e tham. Atëre Klo Gjeçi ka Tani- këngën flakët e qirit. Dëgjoj tash i vazhdimin Sale. Dhe e bukura e kësaj dite sot është që për shemb nëse bën dashuri në ndritën e hënës, se sot hëna merr formën e qirit, pra e qiririt për gjithë qytetarët. Dhe përveç kësaj duhet të jesh edhe me të mbathura. Kur e ndes qiririn, Duhet të jesh i edhe veshur me nëse do të jesh vetëm me brek, Vetëm me siç e brek. them ne Se popullorët. se ne Popullore, intelektualët e themi të mbathura. Të intelektuale I thonë me kemi mbathura. ndarë. Dhe nëse bën dashuri sot dhe e lëshon flakën Me gruan apo me tjetër? Me këtë çrësi ka Ç'ka, Jo, mos me e zgjedh gruan. veti. Po me të gruan. lutem me gruan pra. Pse me dashnorën del Jo, tjetër? nuk shkruhet, se nuk po del ç'lidhje djali. ka, moj Jo. cubi, edhe herë, se nuk mase Se që ka shumë kurioze. Mos e ndaj kot tani këtë këtë gjë. Këto gjëra vdes. Mos e ndaj kot të gjë, se jep kot një nuancë se ka. Domethënë nëse bën dashuri sot, nuk ka rëndësi me kë dhe e lën brenda flakën e qiririt, del djalë. E sigurt kjo? E sigur. Po e mendon seriozisht. Jo, se kam i Po, shok që. Në fund Sale e fik flakën pasi domethënë është bër ajo flaka E fik pula, e qiririn. fik kështu domethënë qiririn, e lyen gishtin me Dhe e përshtyp, kap po atë? dhe e kap atë. psh, Edhe bën ec. Edhe bën atë. psh. Po, Është djalë. është djalë. Kjo ndodh mbasi bën aktin apo para? Pasi Po pasi e bën aktin, Pasi e domethënë bën duhet ta dhe këtë. Apo shuash. gjatë aktit, ta Jo, fikë gjatë qiri. aktit nuk. Por një ndër kriteret që unë se Unë se dia, gatrova, po kujta cubi. bezin të Një njerë. ndër kriteret që unë se dia, po cubi ma tha që duhet mashkulli që pra ashtu, duhet shoj hënën ndërkohë që Po. vepron. Duhet jetë poshtë mashkulli. Jo, mashkulli sipër. Po do të Sipër, ketë Dhe të shoj hënën. çoj hënë. Në Ndërsa balkon, femra tha duhet të cubi. shikojë mashkullin. Inteligjenca artificiale e kanë nxjerrë? Jo, ishte i kërkim shkencor, cubi. Është kërkim shkencor, është Moj. kërkim. Keni filluar ta bëni shkencën për tele. Ishte kërkim Unë kjo shkencor. shkencë na mban, O Sale, po çuja kështu është, e ka burime. Ja, po të më kishin ftuar para një 7-8 vjetësh sot do të kisha çun, nuk do kisha gocë. Po edhe sot nuk është vonë. Ja, nuk kam, nuk ndryshoj Tani, më. Se me që se kalojmë jemi pra, jo, jemi pak tek familja dhe dua ta prek pak këtë temën. Gocat e tua tashmë janë të rritura. Pra, Pak a shumë. familja jote e ka marrë formën. Ka marrë formë që nuk qan njeri më natë. Pikërisht. Nga këto, po, janë Po. të vogla akoma, 9 dhe 7. Po nuk qaj njeri. Jo. Po, e keni menduar për shembull që Për të bërë një çun? mund të qaj një njeri diku aty rrotull. Never. Jo, domethënë. Wow. Jo, jo, I që nuk e prerë ke menduar, fare. e ke menduar, jo. Po se rrisë do të bëj pyetje ty pastaj. Ma bëj more, unë s'kam probleme fare ti. e Cubi di. po di, Cubi është gati gjej njërin t'ja fik qiriun sot ti thu. Unë s'kam probleme. Atëre me letë me prim. Vetëm Po me djalë neve ti. neve na konsideron kështu si baxhanekër, nuk na quan. A nuk quhet. Ti nuk e do në fushën tonë fare, në fushë tjetër, ë? Amano le të dalim, çfarë fushë të doj, vetëm le të dalim. Nëse për gjithë ata që po na ndjekin atëherë Po. u kuptua që ju e keni shpjeguar dhe më përpara, pavarësisht se unë po. nga që nuk më punon ai kasafon çaj quhet radio makinës, Okej. se kam këto frekuencat tek edhe çifte që nuk më kapin. Ai nuk ke di se makinë çka- kanadeze, nuk e di. Kanadeze. Rregullohet, po do të vinë në ditë unë të rregulloj. No problem. Shumë. Okej. Kështu Edhe që kështu. kështu që urime publicitet. Një sekond më. Pse më ç'a ndodhi? Po sa nesër sa nesër qiri unë. Është pa mundur, Kloj Pritet se nuk e la flakën e qirit brenda. Dhe kishte edhe me Kthehemi. mua mbi të gjitha. Kthehemi pas Po kështu pak. ka një fjalë që thuhet gjatë kohës? Ja ta themi Jo, pas pak, ta themi pas. Pas Cubi e fikë qiri unë. Ta them unë pastaj. Ka? Ja, zëmër është. Të nga qiririt zëmër. Jemi rikthyer të dashur miq, po dëgjoni emisionin Hap Çu në Top Albania Radio, jemi në rubrikën Na Plasi VIP dhe sot na ka nderuar me pjesëmarrjen e tij. Jo vetëm kolegu i radios, por gjithashtu kolegu i Portokallis, prezantuesi i Portokallis, gjithashtu artisti i vjetër,
artisti që do të hiqi tash. E kaq bëmave skenike që sot vjen Se jam kurioz. Gjithmonë më i freskët dhe nuk e di, do ta pyes tani, domethënë si ka mundësi Kur do ta lësh? Ai, jo. Çaha. Por çaha që e ka që freskët ti, çaha. Që vetëm rinohet për flakën e qiriu. Po nuk të djeg fare. Flakën, jep, nuk Nuk të djeg. Se nuk ha flakën? Jo, ja jep tjetrës. Ja, nuk se flaka është e imja, ha? Po zjarri është jot, ti e ndez. Po ka dhe meshkuj që han flakën. Patjetër, respekt për ata se be han për vetë. Respekt. Prandaj borin pa ngrënë. Prandaj shumica grave na kanë ngel beqo. Me gojë hapur. Tani dashur Salsano të bëhemi pak serioz sepse për pos humorit normalisht është kënaqësi që të kemi sot këtu. Kënaqësia është e gjitha ime. Diskutojmë dhe gjëra serioze. Edhe Subi. Dhe tani duke qenë se ti normalisht i ke thënë gjitha ndër vite. E kupton? Je intervistuar pafund. Pyetje që s'ti kanë bërë ndonjëherë është Salsano e mendon nëse të vjen një propozim nga një parti politike, do ta shikoje seriozisht bëhesh pjesë e një partie politike? As e kam menduar dhe as kam në ndjesi që të kem një këndvështrim për jetën në të ardhmen politik për shembull. E para punës një që nuk më pëlqen kjo gjë, ja? S'të pëlqen. Dhe dyta kam përshtypjen që un jam nga ato njerëz që nëse them një gjë du ta mbaj. Ose mbajta nuk më zgjumi. Kështu që nuk besoj se bëhen për politika. Sa ata s'kan cip fare të japin fjalën edhe. E vërtet është kjo dhe ka politikanë që janë të ndershëm, të mirë, që mbajnë që premtimet që bëjnë, por janë në përgjithësi nuk janë shumë pakët. Po mos me kokra. Salsano, jemi në vitin 2025. Domethënë kanë kaluar deri tani 4 Big Brother VIP të suksesshëm, le të themi. Një personazh si ti mund të ishte ndoshta një intrig fantastike, por edhe një fitues absolut. A e shikon veten fitues? Po. Në këndvështrimin ton po. Po, realisht të them. A e shikon veten si një domethënë një eksperiencë që ndoshta do doje ta provoje. Dgjoj, në fakt un kur shoh Big Brotherin është shumë tunduese. Shumë e vërtet. Sidomos kur aty bëhet një debat ose shumë debate që bëjnë ata, që të lindi ide për të reaguar. Do të reagosh. Po. Dhe kjo është që ti isha unë aty, se si do t'i thosha Cubit apo Vizianit. E vërtetë. Por në përgjithësi unë nuk ri dot izoluar jo njerë, po dhe larg njerëzve të dashur të mi, qoftë familjen, po qoftë dhe miqësisë time që kam. Unë kam një ritual një jetë shumë të mirë që ma mbushin jetën me gëzim, përveç edhe hallave që kemi. Normal. Por plus që po hyr aty brenda ços lomotisi njerëzit për jashtë. Filloi fantazit ti kur nuk je, se nuk lomotisi njerëzit. Ato vazhdojnë 4 muaj, sa dalësh ti është bërë. Sa të sqarosh ato gjërat. Ata që reagojnë që kur je në kokë. Mirë, megjithatë Bigu është një gjë shumë e mirë sepse njerëzit ty të shohin ndryshe, ndërsa ne në fakt që punojmë me ty, kemi parë një Salsano komplet ndryshe. Gjithë kurioziteti ky është që si të shohësh Visian ose Cubin në një situatë re. Edhe se prandaj këto pyetje që bëjnë njerëzit që për sa i përket njerëzve që jemi publik, ne që jemi njerëz publik, duan ndinë më shumë ja kurioziteti i njerëzve, se prandaj funksionojnë këto gjëra. Për shkak kuriozitetit, por është shumë interesante që ne ta shohim këndvështrim tjetër, madje mbaj mend dikur në një emision në Top gjithmonë që na ftonin. Po. Hajde bëjnë një batut atje se bën dhe një herë, 2 herë, 3 herë, edhe u detyrova i thash dikujt që ore ju mendoni që ne nuk kemi njerëz ne jemi vetëm ata klounët me atë hundën e kuqe që do bëjmë në batut për të kryer atmosferën. Se dinë flasim edhe ne për politikën, dinë flasim edhe ne për ku diun për psikologjinë, për madje aktorët janë qenie që dinë flasin më shumë nga të tjerët për tema ndryshme, sepse për shkak profesionit janë detyruar të kenë informacion në shumë fusha të shoqërisë. Përveç kësaj, po ka njerëz që ti mund të kesh një pasion që të tjerët nuk e dinë, ti mund teknologjinë ti njeh shumë mirë për shembull, kështu që ke një po themi talent që nuk e di dikush tjetër. Po me qemi te pasioni, çfarë pasioni ke ti, Sala? Pasionet un kam pas shumë tash, një pasion kam që të dal pension. Pension që të dal pension. Që seriozisht, se që këndon e publiku e di. Po. Un pasionet mia artistike i kam pasur të hershme.
Jam një nga mund të them të veçantë kur ka qenë Shtëpitë e Pionerit dikur në para 90-s, që ishim fëmijë. Shtëpitë e Pionerit kanë qenë vërtet shumë institucione shumë të mira për zbuluar talente dhe të bukura, e vërtet. Sepse shumë fëmijë shkonin atje se ne s'kem çfarë bëjmë, odorozim me karroca, me kuzhineta. Edhe shumë talente në fakt andaj kanë dalë, po. Andaj, po, shumica. Dhe unë provova shumë vegla muzikore. Domethënë kam arritur të bie violinës dhe të luaj koncertin e parë për violinë që është Ridingu, që e njohin gjithë ata që kanë marrë violinë ose Shiko. Wow. Ua, sala me violinë. Me violinë, po koncertin e parë për violinë. Se e pak qafën lutem? Po më nema se ekstremu tu. E ke shenjën në Atë shenjën e violinës. Se po ta kisha shenjë, do isha justifikuar shumë mirë. Kam qenë në zona se po kafshok temi budallaqe. Kam pas një lëndë frymore që quhej Frikorno. Që siç është Eri si ka djali I orkestrës son, ai që ka tash ti. Ja rrova emrin. Pse miku dhe mua. Okej. Eri apo jo? Ai që rrin cep fare cubi. Po, okej, po nuk e di. Ajo është Frikorno. Okej. M'duket se pozicioni kështu është. Kam qenë kitar, kam qenë fizharmonik. Shishi. Kam qenë në kor, vetëm në qëndisje nuk isha. Edhe në fundore. Imagjino sa do qëndisje pra, nuk ishte të qen. Të bëj centro. Po di sa fëmijë ishte që mësonin, unë ish gocë mësonin qëndisje. Goca po çuna? Çunat jo, s'kishte, nuk ka pas çuna. Po edhe ka pas, mund të ka pas dhe çuna. Ka pas shumë pak. Nuk e mbaj mend unë, ke berzi I ojer. Kështu që unë I provova të gjitha këto gjëra pavarësisht se qefi është që isha çik I rumujshëm. Isha tendenca e humorit, domethënë isha që atëherë. Kam kënduar në festivalet e Cerrikut, atëherë ku kam lindur dhe am rritur. Kam marrë edhe çmim të parë në festival. Po jashtë Cerrikut ke kënduar në festivale tjera? Jo. Ke ardhur gjë nga Tirana. Këte nga Tirana nuk I afruar fare. Tirana në 2002-shin kur kam marrë një herë me Zratën e Elbasanit se ata I mungonte një kitarist bas. Ishin të regjistruara, po unë I bëja kod gjë. Tani sa shumë njerëz dhe sigurisht publiku prej vitesh të njeh. Po kam dashur të bëhem balerinë. Po kjo ka qenë pasion. Po. Dhe të simpatizon si aktor prej vitesh të njeh të ka pëlqyer dhe është kjo edhe arsyeja pse ti vazhdon të jesh pjesë e ekranit sepse ke një publik që do dhe të ndjek. Por ajo që shumë pak njerëz e njohin Salsano si baba. Edhe unë që të njoh domethënë në këto pak vite që të njoh e di që I prind fantastik dhe I përkushtuar dhe sigurisht që vajzat janë dobësi për baballarët, por si është ti je baba Salsano, si e përjeton ti dhe si janë gocat e tua në raport me ty? Baba gocash. Ka tani se shohim dhe në internet për shembull mënyra si do të sillet një baba apo një mama apo çfarë duhet I thuash fëmijës. Ka shumë, domethënë prindërimi është një nga gjërat më të vështira në jetë. Është vërtet. Unë mundohem të jem një baba I mirë. Mundohem, sigurisht, se mos marrëdhënien edhe çuna po të kisha, po marrëdhënia me vajzat është pak është më ngrohtë me baballarët. Është vërtet. Gjithmonë prindrit kanë një raport midis tyre ku dikush do bëhet më I butë, dikush do jetë më I egër në kuptimin e mirë të fjalës. Të disiplinimit dhe më disiplinuar dhe më toleranti, domethënë. Edhe zakonisht mamat janë ato që bëjnë, siç ka qenë dhe mamaja ime, unë gjithmonë s'maj mend babit këtë bërtit në herë. Mami bënte vinte rregullin në shtëpi. Po gjithsesi babi loste me ne. Kështu që është një raport shumë I vështirë, shumë I çdo ditë I përballesh me çdo minutë, çdo sekondë me një situatë re që ti duhet ta zgjidhësh për pak kohë, për pak sekonda. Mund të bësh dhe I gabim me mënyrën se si reagon kur fëmia kërkon një gjë ti nuk duhet ta japësh, apo bëre mi që si ja dhe, apo bëre mi që nuk ja premtove ose ja premtove dhe nuk ja dhe. Domethënë është një luftë e përhershme, por gjithsesi mendoj që deri tani Je mirë. Jam mirë si baba, sepse kam dhe këtë pjesën e argëtimit, unë los me vajzat shumë. Është gjë shumë e mirë, shumë e rëndësishme për fëmijët. Pikërisht tek kjo pjesa e argëtimit, sepse ti ke dhe një agent të ngjeshur ditore, po themi, puna, prova, takime, gjërat e tjera. Domethënë, si organizon që ti të thuash që këtë kohë unë e kam vetëm për gocat? Organizimi është mundosh që atë pa kohë që ke për shembull në drek, mundosh vish kur vjen vonë darka puna nuk mund të rinë zgjuar ato që kanë orar që do të flen. Se nuk është se los për ditë. Po. Kur gjej kohë, po shumë mirë sepse un kam dhe vjerrën afër, ajo I mban se kur e rrit gjyshja fëmijët është shumë mirë se sa një dado që duhet të paguash. Patjetër.
Kështu që lagja ime është lagje shumë e mirë se nga që kanë shumë çifte të reja, janë fëmijë të vegjël, ka shumë fëmijë të vegjël. Edhe kanë sidomos grup vajza, shoqëror. edhe pallati im është vetëm me vajza, çuna janë të rrallë çunat. Ne kanë gjithë vajza. Edhe me sa pash një statistikë, raporti ka filluar 97 me 100. Domethënë Po, ka më tepër lindje e gocash. po dhe tani në këtë aktualisht jemi në 100 vajza, 97 janë djem. Domethënë në 200 veta si bie, kështu i bie. Po, e kuptoj. 3 më shumë femra janë gjithmonë. I bie si e bie, janë goxha femra më shumë. Janë. Tani një pyetje, gocat janë akoma të vogla, po ke vënë re ndonjë talent ose një hobi, një pasion që kanë ato tani, që ndoshta mund thuash me plot gojë që kjo më ngjan mua dhe goca e madhe ndoshta i ngjan mamit ose. Se në fakt e bukur, kush anon më shumë nga ty nga ju gocat? jeni të dy në të njëjtin profesion, pra le ta themi. Sido që t'jetë dikujt i ngjan në fëmijë. Normales. Kjo është evidente se janë bërë me frymën e shenjtë. Jo, në talent. Po, talent. Sepse kur lindi goca madhe, në fakt, unë gjithmonë e kam pas humorin e zi. Dhe më dukesh me ca sy të ngritur goca, kështu si kineze. Qofte edhe shumë e bukur ishte. Edhe thosha unë s'm ngjan fare. Po pres për ditë të shoh në njëri që ngjan, këtu nga komshit. Edhe do të thotë idiot. Ti sa herë që kaloj ty pa komshin në sy. Ty pa komshin në sy kush i ka kjo si batute Marinit. Se Marini ka këto penë. E madhja Margi ngjan më shumë me Erionën në pamje. Po. E vogla është më shumë këte nga ne, do të thonë si mbesa ime, si goca Mondit. Përshëndesim Kur ka qenë e vogël, fiks fare pothuajse. Po në karaktere? Kurse në karakter ashtu është, Margi është më ndjeshme si Eriona, është kurse kjo është më kokdëre, më ngacmuese, siç jam unë ngacmuese. Domethënë i kemi ndar. Për talente, Margi është talent në muzikë, është muzikë, kurse kjo është çik më kështu, më ka grimasa, ka kështu, është më plastike. Të kenë Sale shëndet dhe jetë gjithmonë. Faleminderit shumë. Tani një përshëndetje vetëm për ty, sepse e meriton publicitet. Gjithë ju që sapo sintonizuat, vazhdojmë të jemi me të ftuarin special, i cili në fakt nuk është aq special sepse është miku jon. Kam një pyetje, na plasi VIP, mos është kjo na plasi apo jo? Jo, ka të bëjë na plasi VIP-i, është inspiruar nga fakti që ka shumë VIP-a në të vend, saqë janë më shumë VIP-a se njerëz normal. Pse mua më ka pëlqyer edhe kjo pjesa, unë mendoj që keni bërë kështu, na plasi se e VIP ti. Po edhe ashtu. Është në dy kuptime. Ka edhe një në tekst ashtu. Është në dy kuptime. Domethënë sepse ne përgjithsisht më fal që do preva tek berberi, imagjino tash, unë s'ka ke berberi. Ti te berberi. Po patjetër. Sepse ka që nuk e për vetë. Për vetë dhe për lesë gjoksit. Tha i tha idealit që po qethke tha VIP-a. Thashun po ç'ne VIP-un? Po VIP-u jeti tha. Thashun jam ka rëndësishëm. Edhe po mos më mua ty nuk do ndryshon jeta. Fare. I rëndësishëm është kryeministri apo është një supermarket i madh që ka 5.000-10.000 punëtor, fatë njerëz. Ta janë VIP-a, jo ne që dalim të sigurisht ne sjellëm kënaqësi shpirtërore të tjerëve, patjetër, që kjo nuk është, edhe kjo është një pjesë, po ai mund të shohë dikush person publik në fakt tamam quhemi ne. Person publik, kështu që edhe krahasohemi tjetër me unë thash dhe për shembull ujkut së rrikut. Se ai prandaj ka shumë VIP-a, prandaj ne kemi thënë na ka vlerë na plasi VIP-i, ka vlerë na plasi VIP, por për të kundërshtuar pak këtë që the Salsano, bota është bërë më e bukur sot edhe është bërë domethënë shumë shtete dhe kombe, ashtu si joni kanë pasur mundësi të shohin dhe të marrin vesh për botën vetëm nga kinematografia, muzika, arti, nga arti. Kështu që arti është një kategori unike në arenën e kjo nuk diskutohet. Arti gjithmonë ka qenë. Po të ishin gjithë artistë, ne do ishim normal, do ishim dikush tjetër që do i bënte përshtypje. Kështu që gjithmonë minjoret e respekt për artistët të kujdo zhanri që janë, edhe në këtë rast aktorët, prezantuesit dhe kujdo moshe që janë. Po mosha pa diskutim. Mosha është thjesht në një numër në disa raste. Asgjë më tepër. Në disa raste një numër. Tani rikthehemi tek Salsano por me një kuriozitet. Shumë njerëz që njohin Salsanon nga afër e dinë që ai është hipotetikisht le të themi një server gjigant barcaletash. Po ashtu je. Ashtu pranoje. Më bukur diku është që tani se po më kishte thënë mund të mendoj. Tash mu bllokohet truri, s'del asnjë. Ti s'ke shanse të bllokohesh. S'ka shanse të bllokohesh. E di pse është kaq i veçantë Sala, domethënë në kur ishim vjet në turne, domethënë
Da mban mend atë periudhën ku ndenjëm në një vend në jug, edhe Salës i thoje një temë, domethënë Barcalet me avokat. Thoshte avokat, Barcalet me banjë, ditë Barcalet me banjë. Me piru. Karrike Barcalet. Poshtë krevatit Barcalet. O vlla, di Barcalet për çdo. Tani Cubi. Tani do ta provoj një lojë të bërë. Do ta provoj. Po na doli mirë, po s'na doli mirë. Atëherë do nisim me Klojn. Kloj, thuaj vetëm tek fjalë, një temë, një gjë. DJ. Dine Barcalet me DJ. Me DJ, bo. Sigur për polit një çik te Karigja. Ishte njëri të i fut prizën. Jo. Paisjes. Ja, ta themi me DJ. Po, ja, e sheh. Ishte një burr i vjetër, e kishte shpinë katret. Poshtë aty ishte i DJ i ri. Kisha hap ato pajisjet të shpinës bënte punës. Bum. Bati na derë sa I hapi derën. Ishte femër këtë DJ. Jo, tash. I tha, ç'a bën më? Po bëj prova se kam një koncert nesër. Lutem fal. Po jam plak tha, I mund të vdes, u tha. Të lutem më fal, se nesër kam një koncert. Iku plaku, të nesër me bum prap. Vati plaku poshtë. U shty koncertin. Më fal, tha. Na bëj hallau. Po ul çik volumin, po nuk e dojt po ne DJ ta pa volum nuk punojmë dot. 3 ditë rresht të punoj plaku. Ore do vdesi tha, të lutem shumë ul volumin, fike se do vdesi tha. Vdiqa. Ditën e 4 vazhdonte prapa. S'kishte bën koncertin. Jo. Ky DJ vazhdonte DJ pro. Nuk erdhi plaku poshtë. Kalon ja 2-3 orë kujtu ky DJ tha, po ky plaku. Zbriti poshtë, shkon ka ai plaku dera hap, ai plaku ishte nudo, edhe vite vërdall nudo kështu. I tha jo xha mirë tha, po bëj provë. Do të një koncert. Do të koncert me familjen tënde. Se në fakt edhe ky koncert im ta plaku nuk shtyhet. Ky nis tani me shtëpis, me mamin, me babin. Subi, kene DJ Iku, un kam një me infermiere. Dua një me infermiere. Me infermiere ta them dhe unë. Jo. Princa I ka shumë, po do zgjedh. Po zgjedh se kam banë. Do zgjedhësh ta. Shiko, se ca I kam dëgjuar për teje. Unë si u thash një bëra parantez. 90% e këtyre Barcaletave që Salsano di janë për kod, janë për 1 2 3 4. Jo, ka plot. Po jo se I rregullon rrugës. O Sale tash do bë case feed, që do t'i rregullosh rrugës, çfarë fjalë banale. I sistemon vet. Me infermiere. Po. Ke disati. Jep një që I pëlqen Cubit. Vajti njëri maternitet. Edhe do I lindte gruaja. Po ishin kështu racë bardh. Okej. Edhe fëmia lindi I zi. Wow. Po, me ngjyrë. Po. Mi po ky nuk ishte para akoma. Edhe mori veç vetëm që ishte djalë. Po. Edhe kur vajti u gëzua në momentin e parë. U gëzoi infermiera dhe bërtisen për koridore. Djalë. Kam tub stufe unë, bëj djalë se kam tub stufe. Fliste për potencën e vet seksuale. Edhe infermiera I tha, mos bërtit shumë, tha se shko pastro tubin e stufe, se t'ka dalë shumë mirë. Pastro çik tubit t'ka dalë me boj. T'ka dalë me ça quhet ai? Me hi. Shkonde mirë. Shkonde tubin e stufe se doli zimë. Kur të bësh tjetër. To o bokrenare, shef mor si e kom. Boj çun. Ja, shikon këtë nuk e di asale. Okej. Këtë s'ma kishte treguar. Visian tani rada jo. Po, rradha ime. Kene Barcalet me avokat? Me noter ose me me noter apo me avokat? Noter ose avokat, këtë duhesh ti? Me noter. Noter, me noter. Në Amerikë noterët I kanë shumë inat. Okej. Sepse marrin shumë lek. Për çdo gjë kanë vetëm një varg lek. Çdo gjë që shkruajnë. Dhe njëri tash kishte lënë lek noteri me shtëpinë, për shkak të noterit ato, siç ka me këto marrëdhënie që kanë notarialet. Kishte humbur shumë lek.
Edhe pinte në një lokal. Po. Edhe bërtiste nga që u dhe dhe kishte gjithë noterët janë gay. Gjithë noterët janë gay. Nuk e thoshte kështu, e thoshte në mënyrë më banale. Po e themi kështu, se nuk kam gjë me gay. Po, normal, sigurisht që jo. Edhe pinta të birën gjithë noterët janë gay bërtiste. Edhe erdhi një trup i madh me muskuj kështu. Ç'a theti tha? E pa ai kishim ma tha. Fal tha, nuk e dija që je noter. Jo, jam gay. Se shan. Që jam noter. Bel. Salem fal, po si mban mend. Ha pra, Se për shembull, unë konkretisht normale, konkretisht vjet për shembull na ke tregu pafund dhe unë nuk memorizoj dot asnjë. Edhe Visiani në fakt tentoi një herë që ta tregonte dhe dikujt ngjet sipas. Jo, 2 ditë. Tregoj Visiani atë 3, tregote Visiani. Unë janë 2 ditë që i kam mësuar. Jo, një fillim që se dimi. Një ma ka treguar me tapetin që e tregoj gjithandej dhe e kam mësuar, tregoj bukur. Kemi mësuar mirë atë. Dhe një që ja tregova Salet që çuditërisht nuk e dinte, ishte me sanduiçin lokal që ishte shumë bukur. Jo, po ishte shumë bukur. Ishte bukur. Tani Salet do bëj sanduiç. Tani atë me korçarin, do na thot atë me korçarin. Okej. Me studentët sepse është shumë aktuale si temë. Po. Me studentët, me profesorin. Po. Me profesorin, po. Profesorin nga Korça, me komshin. Edhe pastaj do të qerasim. Okej. Një profesor nga Korça në universitet, po pinte kafe në një lokale dhe i shkon njëri. O profesori tha, po si ka mundësi, tha, ke fillu të shkosh me studentët, të bën seks me gjithë studentët. Po s'mësoj në bre, ç'të bëj? Brez Dembel. Si t'ja ja provimi? S'mësoj. Me që s'mësoj ta bëj një gjë. Duan t'i bien shkurt. Sale. Tani është një këngë që shkon për shtatë profesori. I shkon profesorit? Shumë mirë. Ne besoj që do ikim, nuk do kthehemi, apo do kthehemi edhe për pak. Do kthehemi për pak. Pak fare. Se zakonisht unë me Elonën e mbyllim mikë. Kur ka fundet tilla. Kemi muzikë loj apo kemi qerasje? Kemi një qerasje. O Sale qerasje, erdhën. Është qerasje? Po. Erdhën. Do me sheqer apo pa sheqer? Visiani ti Si vjen të duash ti? gjithmonë. Publicitet. Jemi rikthyer dashuri, vazhdojmë të jemi me atë foneteken. Nuk di domethënë ai serveri gigant pra. Me ju e keni dhe emrin e emisionit Top Show. Yes. Kemi një, kemi një. Po ka një kuriozitet shumë të mirë. Shumë të lezetshëm, domethënë që njerëzit që të shtin, nëse ti të shtin 10 herë rresht, është bazë me një orgazm. Kënaqësia që merr trupi për po. Kështu ta dini. Unë gjithmonë ka ngjerë se mërzita të mirë pra. Unë mërzita tani. Ti gjithmonë gati dhe smaroj punë. Unë si bëj dot 10 më burr. Si bën dot 10. O Cupi, po ti do edhe i dorë, do dhe i shtys. Do dhe i shtys, po. Do ne kështu në i hudhër afër, në i dritë fort në që kështu. Do ta provoj sot me shirin. O Sale, kush janë projektet e tua? Ka një projekt në horizont që do ta ndash me neve? Sepse ti je njëri që njerëzit nuk e din, po ti prodhon ke një ferm me sa di unë? Që nuk kam ferm, kam tokë që kam mbjellur sheg. Sheg, po, që kjo është një kuriozitet që është vërtet interesant. Po për mua që kam një 6 vjet që kam blerë të tokën bashkë me shokun tim. Tani i bërë një 4 shok aty, edhe jam bërë edhe pa qark që se kemi marrë gjithë tokat afër me që dojmë bëjmë një kooperativ. Edhe jemi gati një 10-12 hektar gjithsej, e të gjithë me sheg. Me sheg. Super fare. Mirë se erdhët. Dhe duke qenë se jemi të shegët, sapo erdhën shegët e Sapo erdhën shegët. Shegët e Lanços. E si jeni? Shegët e Lanços, po. Faktikisht ne ke Lança jemi me bizele atë logon, se po me bizele. Po kokra ka dhe bizelja brenda. Po e vërtet, kështu që analogjia qëndron. Shega e lezetshme ashtu si analogjia. Të pëlqen shegët ty? Po. Shega është si ne. Do me thënë, e vështirë për të hapë dhe për të nxjerrë ato, por kur i nxjerr ama, shion. Fiks tamam më shumë është. Perfekt. Do me thënë është nuk është pasion, sepse i madh ka qenë me profesion agronom ka qenë. Gjithë jetën ka punuar në bujqësi. Kështu që mbase është një kështu një
një dëshirë genetike. Po, e vërtet, dhe që në është fakt është shumë fshirë bukur. në Po, të tani ndëshmën jam shumë tënde. i pakënaqur sepse kam 6 vjet pa xhëvë. Nuk po shitet shekët fare. Nuk kam bërë një, po S'po le për të provojnë. shit, po bën, po si vjeti kemi mirë. Mashallah, inshallah. mos i marrim syç. Ja ta kapi me dorë. Pra mund të themi Kape që ky është undën një edhe ndër. se mund të tërshtish, po më kape undën. Kapi një 10 herë dhe mbaron Dhe punën. plotsoj 10-ën. Kurse projekte artistike gjithmonë edhe Projekte artistike sepse ti në fakt bën edhe shfaqje teatrale. Po, projekte Komedi, artistike. ke pasur komedi, se nuk besoj e ke lëvruar dramën, e ke lëvruar? E kam lëvruar dramën, madje tragjedi ka qenë një para se të vija në Portokalli, kam bërë një bashkëpunim me aktor italian dhe aktor të Elbasanit. Balada e Romeo Julietës ka qenë një shfaqje mrekullueshme që ne bëjmë dhe një tur në Itali me atë. Ka qenë aktor italian dhe shqiptar bashkë. Bashkëpunim, Flite po. italisht dhe shqip. Nice. Super. Edhe Romeo, një djalë shqiptar që dashurohet me italiane që quhet Julieta. Shumë interesant. Shumë e bukur. Edhe ishte shumë e bukur si shfaqje. Po regjisor juve, italian. ndërkohë që jeni, keni ndonjë pyetje për Salën? Pyetje. Me që Kurioziteti, ndodhet- më shumë kurioze. Cili ka qenë momenti yti preferuar në Portokalli që ti ke thënë këtu e arrita, domethënë atë ëndrrën I time në made it, Portokalli. që unë Fix ky moment, I made it. Mbase mund të kem pas shumë momente tjera, po momentin e parë që unë shkova në Portokalli, e mbaj mend si tani, sepse Gagaci ishte një personazh që unë ja 2-3 vjet nuk e lëvroja më në për as në televizor as gjë dhe kur vajta në Portokalli, ditën e parë kam pas suksesin e asaj e atij suksesi që kisha Ishte në kur në fillim. po. Dhe ka qenë një sukses i jashtëzakonshëm. Dhe javën e dytë të Portokallis ne bën festën e topit dhe mbaj mend i ndjeri presidenti Tani, erdhi, ishte gjithë grupi Portokallis. Edhe më tha, do t'ja vetëm ty dorën, tha, se më ke pëlqyer shumë. Edhe më dha, jo se më dha vetëm mua se s'donte ja të tjerëve, po. Po, normal. S'm kishte takuar asnjëherë. Po. Edhe më uroi, domethënë, dhe kur turon presidenti ishte një distancion shumë i madh për mua dhe në fakt mbas shumë viteve ish drejtori Digitalbit më tha që kur ke dalë ti për herë të parë në Portokalli, tani më shkoi një mesazh. Kështu e dua unë, Xelig, se monologjet atëherë ishte shumë qef ai. Po. Edhe ishte kompliment shumë i madh për mua. Absolutisht. Kështu që ky është një moment i veçantë. Edhe një pyetje shumë të shkurtër për cilën kam qenë gjithmonë shumë kurioze. Hegurane apo Dhimun? Si personazh. Me thënë drejtën, janë të dy shumë akoma vazhdojnë të mbijetojnë, si më thënë. Po do të them Dhimo sepse ai është më ngacmues. Kush karakterizon më shumë veten pra nga këta të dy? Ore, filluat juve tani? Merreni marru, ju në emisionin tuaj. Marru. Zonja dhe zotrin. Një aktor është i bën të gjitha edhe nuk ka ndihet mirë këto. Zonja zot.